me një optimizëm të vërtet. Por unë jam këtu para jush për të deklaruar se sovrani foli. Vota është në dorë të komisionerëve në përgjegjësinë më të madhe. Në Durrës, bandat e Pojës, e Troplinit, kanë vërshuar drejt KZAZ-ve me urdhrin nga Edi Rama se mund të ndikojnë në rezultat. Kjo nuk është vetëm në Durrës, por ata janë më aktiv, janë denoncuar, qoftë nga mediat, qoftë nga Partia Demokratike, dhe në zonat tjera, Edi Rama ka zgjedh një lloj presioni drejt KZAZ-ve. Tani, porosia ime e prerë për të gjithë komisionerët tanë në KZAZ, në komisionet e numërimit, të zbatohet ligji dhe vetëm ligji. Asnjë vot nuk mund dhe nuk duhet të numërohet në presion. Garantoj të gjitha bandat se qeveria e Aleancës për Shqipërinë Madhështore do t'i shpall ato banda terroriste dhe do marrin ndëshkimet më maksimale si të tilla. Unë kuptoj që ata janë në përplitjet e tyre të fundit dhe besojnë se mund të ndikojnë në vullnetin e sovranit. Asgjë nuk mund të ndryshojë. Populli ka fol në mënyrë vendimtare. Së dyti, lidhur me një exit poll të pretenduar nga gënjeshtari i gatshëm, Baton Stanishiqi është gënjeshtari i gatshëm, që s'bëri asgjë tjetër veç se pa bërë asnjë exit poll, lexoj apo konvertoj në poll memorandumin e Kuçit. I them Edi Ramës se me pilula të tilla do mbetesh shumë shpejt për një kohë të gjatë pa gjumë. Janë realisht orët e fundit të tij në pushtet. Prandaj mos përdor gënjeshtar të gatshëm, papagaj, të cilët janë të aftë të deklarojnë çdo gjë kundrejt pagesave. Këto kisha unë, ndërkohë procesi po monitorohet plotësisht, ju e patë, po zbulohen zyrat ilegale të Partisë Socialiste, çerdhe krimi elektoral, krahas asaj që u kap në flagrancë deputeti Braçe me një grup, tani është një tjetër zyrë e tillë ilegale në Astir,
dhe ajo po procedohet sipas ligjit. Ka një qëndrim të vendosur të gjithë strukturave tona për të denoncuar, për të zbuluar, për të denoncuar të gjithë përpjekjet e dështuara të Edi Ramës në këtë proces të humbur për te.